se marrëveshja nuk mund ndodh pa një kompromis. Këtë e thon pothuajse të gjithë. Por sa mund të jetë i dhimbshëm ai për Kosovën? Ka pak informacione në këtë fazë. Por para se të zgjerohemi më shumë në këtë pjesë, le të kuptojmë motivet e opozitës rreth akuzave për tradhti e mashtrim ndaj kryeministrit Kurti. Un nuk është pyetje për mukje, sepse unë sigurisht që e konsideroj tradhti, e konsideroj hipokrizi dhe vazhdimisht në fjalimet e mia jo këtë e quaj hipokritje Albin Kurti, sepse me të vërtet e ka qenë njështër në mashtrim dhe në hipokrizi. Një lider si Albin Kurti do të ndërton të një figur prej të pathyeshmit për gjatë më tepër së një dekade që do të angazhohej si aktivist me parullat jo negociata vetëvendosje, të cilat do të vendoseshin anën bon vendit në shenjë proteste ndaj mënyrës së dialogimit për fatin e Kosovës. Nuk bën dialog pa i formuluar kërkesat për Serbinë. Ajo neve na ka borx. Ky angazhim do të përkthehej me përkraje popullore ndaj Albin Kurtit dhe lëvizjes vetëvendosje, që fillimisht vepronte si organizat e me vonë do të shndrohej në parti politike. Për Kurtin ishte i papranueshëm dialogu pa kushte. Madje me 22 qershor të vitit 2012 do të organizonte protestat të dhunshme kundër nisjes së dialogut me Serbinë. Por qëndrimi i Albin Kurtit, i cili do të bëhej me vonë edhe qëndrimi i lëvizjes vetëvendosje, se nuk do të ketë dialog pa Serbinë pa kërkim falje, pas bardhjes në fatit të personave të pagjetur dhe pa marrëveshje reciproke, do të ndryshonte pas ardhjes në pushtet. E këtë nuk do të abesonte askush, madje as vet Albin Kurti. Sot i Kurti, nëse ju do të ishit kryeministër, pra do të dinte një ditë që do fitoni zgjedhjet dhe do bëheshit kryeministri i Kosovës, do vazhdonit negociatat me Serbinë? Natyrisht jo. Ne do të bënim një rishqyrtim të marrëveshjeve të drejtanëshme, dërgim të tyre në Komisionin e Venedikut dhe vendosje të kushteve të Serbisë. Rreth 7 vite më vonë nga kjo deklaratë, Kurti do të ballafaqohej me parimet e tij, për të cilat akuzohet se i ka shkelur një nga një.